Jeta e profetit Muhammed a.s. Besimtarët që nuk ishi nga meka Ader kur thirja për në islam po të kohë të vështirë në mek, Allah i madhëruar kish vendosur që të besonin disa burë që nuk ishi vendas. Ata burë ishin si një grim të shprese, që ndryqoj e rësiren e dëshpërimit. Nga ata janë, Suejt i bën Ishte po e ti zhuar, banon të një thrib me dine, dhe quaj El Kamil, i ploti, për nderin e ti dhe për po e zin ti. Suedi erdi në mekë për haqë, ose për umre dhe i dërguar i Allahut a.s. e ftoj për në islam. Suedi paraqiti të dërguar të Allahut a.s. urtësin e lukmanit, kurse i dërguar Allahut a.s. i para ati i kuranin. A ju bë musliman dhe tha, kë fjallë është e mirë, A ju vra në një luft që ndodhi mes fisit Aus dhe Hazreq në ditën e bihathit. E jasi bën Muadhi, eshte një djaljeri nga banorët e jethribit, erdi në Mekë në fillim të vitit njëmbëdhjet të profetsis, me një delegacion të fisit Aus që kërkonin të bëheshin alat me kureshet kunder fisit Hazrej. I Idërgurë Allah të alesilam, shkoj të kata, iftoj për një islam dhe u ulezoj pjes nga kurani. Atëherë filloi Iliazi tha. Atëherë Iliazi tha. Për Zotin, ky Kur'an është më i mirë se ajo që thoni ju. Në atë çast, e buaj siri njëri nga antarët e delegacionit, i hodhi dhe në ftyrë Iliazit dhe i tha: Na lëre hat. Ne kemi ardhur këtu për tjetër gjë. Iliazi e heshti. Pasi u kthye në një trip, nuk vonoi shumë dhe e vdiq, por para se të vdiste, Elias i thoshte vazhdimisht, La ila e ila Allahu akbar, Elhamdulillah, Subhanallah, kështu që njerëzit e fisit e ti u bindën sa e i vdishë musliman. E budher e ligifariu, a i mori vërë se Muhammedi a.s. ishte profeti i dërguar nga Allahu, për shkak se Suedi i bën Samiti dhe Elias i bën Muadhi e këshim përqafuar islamin. Prandaj, E buderi dërgoj vëllajnë e vetë në, vet në mekë që shikon të si qëndron të vërteta, dhe pastaj të kthej e të njofton të. Vëllajt ti shkoj në mekë edhe u kthye, por nuk sol gjë. Ater e buderi unë i zvetë, shkoj në mekë e hyri në gjamin e shendë. aty ty qëndroj rreth një muaj, pinte u i zemzemi, cilje e zëvëndson edhe bukën edhe ujnë. Ai nuk pyeste të njëri për profetin a lejselam, sepse tre mos i ndodhë të gjë, Pastaj ta i e mori Aliu radiallahu në hu dhe hyri me të të ki dërguari Allahu të lejë selam. E budheri, kërkoj nga i dërguari Allahu të lejë selam që ti të regon të qishte islami dhe i ja të regoj. E budheri, e përqafoj islamin me njëherë. Pas ta i shkoj të i gjamia e shenë dhe tha, dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhammedi është të robë dhe i dërguar i ti. Në dhe qast ju sulën kureshet dhe e rahëm për vdekje, mirë e shpëtoj abazi. Në mëngjes ditën e së nesërme, e budheri shkoj përsëri në gjamin e shendë dhe dëshmoj ashtu si që kishë dëshmuar ditën e kaluar. Kure ishte e rra në rënd përsëri ashtu si që kishin në rrahur ditën e kaluar, por abasi përsëri e shpëtoj ashtu si që kishë pëtuar edhe ditën e më parme. Pasta e budheri shkoj ati ku banoni njerëzit e fisit të ti, be nuk i varit, dhe kure emigroj profetje Lesilam në Medine, emigroj edhe a i Të fejl i bën Amr Deus ishte poeti zgjuar dhe kryetari fisit të vetë Deus, që banonte në anë të jemenit. Të fejl erdi në mekë në vitin e një mbëdhjet të profetsis. Banorët e mekës i dolin për para dhe para lemruan që të mos e beson të profetin e lejësiram. Të i zuri veshët me pambuk për të mos dëgjuar profetin e lejësiram. Kur juri në gjamin e shend, profetin e lejësiram ishte këthyre nga qabja dhe po falte namazë. Aty të feli dhe gjoj ditë nga kurani, e pëlqeo shumë e tha me vete. Unë jam intelektual dhe poet, e daloj qartë të mirë nga e keqe, që më pengon mua të dhe gjoj këtë njëri që farë thotë. Po ti e, e mirë do ta pranoj, e po ti e keq nuk e pranoj. Kur i dërgoi Allahu tu kthye në shtëpinë e vet, tu feli i shkoi pas, i hyri në shtëpi dhe i kërkoi profetit Alayhis Selam, që t'i ja tregonte çështjen plotësisht. Atëherë profeti Alayhis salam i foli për Islamin, i këndoi Kur'an. Tufeli u bë musliman dhe pohoi dëshminë e vërtet. Pastaj tha: "Mua më bindën njerëzit e fisit tim. Un po kthehem tek ata e do t'i ofroj në Islam. Prandaj luta Allahun që të bëj një shenjë." E profeti Muhammed alayhis salam ju lut Allahut për të. Kur Tufeli u ofrua tek njerëzit e vet, i ndriçoi fytyra si llamb. Tufeli, feli i lut Allahut që të t'i ndriçonte dritën nga fytyra e tij dhe t'ia shfaqte në një vend tjetër. Atëherë drita kaloi në shkopin e tij kura i shkoj të kënjerëzit e vetë dhe iftoj ata në islam. U bën musliman, baba dhe grua e ti, ndërsa njerëzit e tjerë nuk u bën në atë qastë. Por, kur pas marveshje së hudebijes, tu feli mërgoj për në Medine, pati me vete 7-10, thuet edhe 8-10 musliman nga njerëzit e ti. Dhimad El Esdiu, ishte prefisit Ezd, më origin nga Jemeni. Dhimad i lute për shërimin e njerëzve nga të gjindët edhe djajt, erdi në megë dhe dëgjoj me ndjeletët, që thoshtë dhe se Muhammed Jalej Selam ishte i të shmëndur, prenda e vajti të ka i për të shëruar, por kur profeti Jalej i tha falemderimi i takon vetëm anë laut, atë falemderojmë dhe vetëm anë ti i kërkojmë dimë, atë i që Allahu e u dhe në rrugën e drejt, as nuk mund të alergoj atë, E atë që Allahu e ka lënë në humbje, askush nuk mund ta udhëzojë në rrugën e drejtë. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, që është një eska shok, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti. Dhe Mati kërkoi të përsëriste këto fjalë tre herë, pastaj tha: Kam dëgjuar fjalët e falltarëve, të magjistarëve dhe të poetëve, por nuk kam dëgjuar kurrë si këto fjalët e tua. Me të vërtetë fjalët që the, kanë një det kuptimesh. Jep më dorën, të tja besën se kam përqafuar islamin. Islamin në Medina Në vitin e një të profetsis e pranuan islamin edhe gjasht të tjerë në njerëzit e jetribit dhe që të gjithë nga fisi i Ata ishin Esad i bën Zurare, Auf i bën Harith, i bën Rifa, Auf i bën Afrai, Rafi i bën Malik i bën Ajlani, Kutba i bën Amir i bën Hadide, Ukbe ibn Amir i bën i bën Amir i bën Nabi, Gjabir i bën Abdullah i bën Riabi. Në vitin e një mbëdhjet të profecis, këta të gjithë shkua në mek për haqë, bashkë me të tjeret, banorët i e thribit, kishën dëgjuar nga jehudinjt në luftraj në grindje që thoshin, ka ardhur koha që të dal një profet, ne do të vrasim atë të profet ashtu si që vra Adi dhe Iremi. Kure gjindë të ndodheshi në fundin e minas, kaloja ndi i dërgori Allah të lesi lam natën. I duke folur, U afrua të kata dhe i pëti Kush jeni ju? Ata i than Jemi nga fisë i Ju jeni alat me ju i dint Ja këtheu profetja lejselam Po ne jemi A nuk doni të rinit sa që të bisedoj me ju? Përse jo? U ullën me të Dhe profetja lejselam mua shpjegoj mire mirë të vërtetën e islamit U këndoj kuran dhe i ftoj për në rrugën a laut të madhëruar. Ata i than njëri tjetrit Ju e dini për Zotin se është ky profeti për të cilin kam paralajmëruar hebrejt, prandaj le ti besojmë atij para se të na e kalojnë ata. Njerëzit e fisit Hazrej nxituan për të përçafuar Islamin dhe i than profetit: "Ne kemi lënë njerëzit tanë në thrib, marmishtë dhe sherre midis tyre. E nëse Allahu do t'i bashkojë ata me fjalën tënde, nuk ka burrë më të lartë se ti në botë." Kështu ata e përqafon islamin edhe i premtuan profetit a.s. se do të mërëshin me thirin për në fen e ti dhe se do të takoheshin me të për sërin a në e vitit a Beslidhja e par e akabes Islami në Medine Në vitin e një të profetsis, e prenuan islamin edhe gjasht të tjerë nga njerëz dhe i dhe që të gjithë nga fisja a Ata ishin e sadi bënzurare, Auf i bën Afraj, Rabin i Malik i bën Ajlani, Udba Amir i Hadide, Ugbe i Amir i Nabi, Gjabir i Abdullah i bën Në vitin e një mbëdhjet të profetsis, këta të gjashtë, shkua në mek për haqë, bashkë me të tjeret. Banorët e jetë thribit, kishën gjuar nga jehudint, në luftra e në grindje që thoshinë ka ardhur koha që të dalë një profet dhe ne do t'ju vrasim juve ashtu si u vra Adi dhe Iremi. Beslidhja e parë e Akabes. Vitin tjetër, që ishte viti 12 i profecisë, kur erdhi koha e Haxhit, mbërritën në Mek 12 burra, nga të cilët 10 ishin nga fisi Hazrej dhe 2 nga fisi Eus. Nga ata të, të 10 fisit Hazrej, 5 kishin qenë në Mekë dhe vitin e kaluar përveç Xhabiri ibn Abdullah ibn Riabit, pesë të tjerë ishin Muadh ibn Arithi, Muadh ibn Afrai, Dhakwan ibn Abdul Kaisi, Abade ibn Samiti, Gezdit ibn Thalebe, Abbas ibn Ubade, ibn Nadle. Dy vetët e fisit të usi ishin Ebu Hajthem i bën Tihani dhe Uajm i bën Saide. Këta dy veta ullëm me të dërguar në Allahu të lejtë selam në akabën e minas, dhe profeti a lejtë selam u mësoj atyre islamin. U tha, e e një mjep një besën, se nuk do t'i vini Allahu të shok, se nuk do t'i vidhni, se nuk do t'bën bëni moralitet, se nuk do t'vris një fëmijët tuaj, se nuk do të shpifni e nuk do të më kundështoni mua në punët e mira. Kush nga ju mba mbesën, do të keqë shpërblim nga Allahu, dhe kush nuk e mba në besën dhe Allahu janë bullon këtë gabim, është punë në Allahut në dashta i, në dashta i e dënon dhe në dashta i ja falë. Dë gjuhës si të gjithë njerëzit i tha më besën profetit a lejë Në i thri bëhet thirje për në islam. Kër njerëzit që dha më besën u këthuje në i thri bë, profetit a lejë dërgoj me ta dhe musad i bënumerin, radiallahu në hun që të kundon të atyre e kuranin dhe të uamëson të atyre fen. Kur arrit atje, Musab i bën numere shkoj të kë e bu mame, e i bën zurare dhe të dy umor me përhampin e islamit. Njerë kur ata të dy ishi në kopsht, kretari fisit e usad i bën muadhi, i tha birit e gjëgjaj të vetë, usajt i bën A nuk përshkon të ka ta dy burat që gënardhur këtu, E në shpërfjudin njerëzit tanë të pafuqishëm? Mos i lëra ta të bëngë të punë që kanë njësur. Usejdi, mori heshtën dhe u dretua nga të dy. Sa e pa e sadin dhe musabin, ky që po vjen të këne është i madhi njerëzit dhe vetë, dhe të është drejtuar ty për ndaj folit vërtetën për Allahon. Ose i djerdi, që ndrojnë në këmpë për para të dyve dhe tha, përse keni ardhur ju të dy këtu? Ju po na shpërfillni njerëzit tanë pa fuqishëm. Largohuni që këtej nëse keni nevojë për vetët tuaja. Përse nuk rri pak që të dëgjosh? Të dëgjosh atë të që themi, i tha Musabi. Nëse të pëlqen pranoje, nëse nuk të pëlqen, ne nuk do të flasim më për gjëra që nuk i pëlqen. Mirë tha i tha Oseidi. E nguli heshtë në tokë dhe ullë. Musabi i foli ati, për islamin dhe i këndoj pjesë nga kurani. Ose e pëlqeu islamin në përqafoj atë dhe dëshmoj të vërtetën. Pastaj ose u këtyje të njërzit e vetë dhe bëri një dredhi që të dërgon të sad i bën muadhin të katat të dy. On folja me dy burat të thaj, edhe për zotin nuk pash në të keqit e kata. On i ndalova dhe ata më than, bëjmë si të dua shti. Pastaj ose i tha sadit, thua që njërzit e fisit bën një aritha, ka ndalë për të vrarë e sadi bënzuraren, sepse a i është djali të zësate. A ta duan të të tërpërojnë ty. Sadi u zëmrua dhe ashtu i zëmruar u qua e shkoj të ka ta të, të dy. Musabi, veproj me të ashtu si që veproj më parë më usejdin. Sadi në u dhëzoj Allahu për në islam, e a i e përqefoj islamin dhe dëshmoj të vërtetën. Më u këthyre të kënjerëzit e vedhë dhe tha, o benu Abdule Shhelm, si më një një mua ju. A ta i thanë, ti e pari unë edhe më i mënqurin. Unë nuk do të flasë me burat tuaj edhe me gratë tuaj. Folja derisa ju të besoni Allahun edhe të dërguarin në ti. Në mbrëmje nuk mbeti bure grua, pa përqafuar islamin përveç njëri që i quet Elusairim. A i përqafuar islamin më vonë në luftën e Uhudit. A ju bu musliman dhe ranë në rrugën në Allahut, pa pasur mundësi të bënd edhe një seqë dhe të vetme për Allahun. Musab i bënu mere u këthy në mekë para se dëvin të kohë e haqjit, duke si jelë të profetja le selam si harishe dhe fitore për islamin. Beslidja e dytë në akabe. Në kohën e haqjit në vitën e 13 të profetsis, erdhen shumë nga populli i thribit, musliman dhe i Muslimanët kishin vendosur të mos e linin të dërguarin Allahu te alayhis salam të sillë i maleve, të, të përzihet të friksohet. Për këtë u lidhën me të fshehur Azi dhe vendosën që të bënin një mbledhje të fshehtë në mes të ditëve të Teshrikut, natën pranë xhamrës Akabes. Ku erdhi muslimanët fjetën ashtu të veshur, bashkë me njerëzit e tyre. Kur kaloi një e treta e parë natës, ato u zgjuan dhe, dhe i bën shenjë njëri tjetrit, që të largoheshin një nga një. Më pas, 73 burra u mblodhën tek Akabia, 62 nga fisja Azreq dhe një mbëdhjet nga fisja Eus. Me ta ishën edhe dy gra, njëra e quaj Nusejbe, bia e kabit nga fisi Benu e tjetra ishte Esmaja, bia e Amrit, nga fisi Benuseleme. I dërgurja Allah të lejë selam shkoj të kata bashkë me gjëgjane vetë, a bas i bën talibin, i cili ishte ende në fene fisit të vetë, por donte që të merrte pjesë në punën e djalit të vëllait të vet, Muhammedit Talej selam, dhe të sigurohet për të. I pari e mori fjalën Abasi, i dërguari i Allahut Talej selam është i nderuar për popullin e vet edhe në vendin e vet. Në qoftë se mendoni se do të mbani fjalën për çka ju ka thirrur ai, dhe ta mbroni nga ata që kundërshtojnë. A jini burra? dhe kini mirësi nga Allahu për përgjegjësinë që do të merrni. Përndryshe, lërën një atë që tani. E mori fjallën Bera i bën murari, në duham të ambajmë fjallën, të qëndrojmë besnikë dhe të fliojmë shpirë të për të dërguarin Allahut, pra ndaj foloj dërguarin Allahut dhe merë për vetën tënde dhe për zotin tëndë që të duash. A deri dërguarin Allahut a.s. foli, këndoj pjesë nga kurani i thiri për në islam dhe për në rrugën e zotit të vetë. A i vurit disa kushte, Të adhuroni vetëm Allahun dhe të mos i vini shok askënd dhe asgjë. Kur ata e pyetën për çfarë t'i japim besën ty, ai tha që: Një, të dëgjonin dhe të bindeshin në gjallëri dhe në dembeli. 2. të jepnin nga pasuria e tyre në kohë të vështirë dhe në kohë bullëku. 3. të urdhëronin për punë të mira dhe të ndalonin nga punë të këqija. 4. të zbatoni fem për hir të Allahut edhe të mos trembeshin nga qortimet e dikujt për këtë. Bes, të më ndimoni mua kur të vit e kju, e të më mbroni mua ashtu si që mbroni vetet tuaja, gratë tuaja dhe fëmjet tuaj, kështu do të hyni në gjenet. Në kumtimin e ubades thuet, ne idham fjallën profetit Alej Silam, se nuk do të dalim kundra priesit, bera i bën maruri, e i dha dorën të dërguarit të Allah të Alej dhe i tha, po, pra të zot që ka dërguar me të vërtetën, ne do të mbrojmë ty ashtu si që mbrojmë në derin tonë. Ne për Zotin jemi bitë luftës dhe armët e kemi trashëguar brez pas brezi. Fjalën e ndërpreu e buhejthmen i bën Tihani. O i dërguari i Allahut, midis nesh dhe burrave kishte për qëllim një udit, ka bes e lidhje dhe këtë bes do ta ndërpresim. A mund të ndodhë që nëse e veprojmë këtë, pastaj ja Allahu bën që të triumfosh ti, të kthehesh përsëri tek populli i edhe të na braktisësh ne? i dërgori Allahu ta lejë selam busqeshi. Gjaku është gjak dhe vdekja është vdekje. Profetja lejë selam thot që jetë e ti është e lidur me jetën e tyre dhe vdekja e ti është e lidur me vdekjen e tyre. Unë jam juaj, edhe ju jeni të mitë. Unë luftoj atë që lufton ju dhe paqe ma atë që bëni ju. Në të qasë kritik, u qua u bade i bën nadle. A i dini se për qfar për jep një besën këti burri, thajnë? po i jepni besën që do të luftonin kundër lëkur kujshve e kundër lëkur zimve. Ndo është ta do të humbis një pasurit tuaj dhe do të vritet paria juaj. Nëse me se do t'ju ju vinë këto vështërsi të më dha, të dërzoni Muhamedin a.s. atër dërzojni që tani, e mos i jepni siguri se do të ambroni. Ndryshe, do t'ju ju mbete i turpi madhë në këtë botë dhe në botën tjetër. Nëse merë një përsi për të ambroni atë, dhe nëse u shkatrohet pasuria dhe nëse të parë tuaj vriten, ata e mbrojin jetë. Për Zotin, kjo është më mirë për ju në këtë botë dhe në botën tjetër. Ne e marim në mbrojtje profetin e lejë silam, ju përgjishin ata. Edhe nëse pasurit tona unë basin, edhe nëse paria jonë vritet. Por që mbetit për ne o i dërguari Allahut, gjeneti ju përgjishin Ne i e përpra dorën tënde ju drejtuan në ta, të tjapim besën tonë. A ju a dha dorën dhe ata u quan të jepni besën, e sa di bën zurare, i ja dha dorën duke thënë, pris një pako njerëz dhe i thribit. Ne nuk i lodhëm dhe dhe tona vetëm për të ardhur këtu, ne të gjithë e dinim se kjo është i dërguar i allaut. Të nëzjerim atë sot nga meka, do të thot të largohemi të, të gjithë arabve e do të thot të, të vriten më të miret prej neshë e do të thotë se shpatat do të vringjellojnë egërsisht. Nëse ju i duronin të gjitha këto, merreni në mbrojtje profetin Ali selam edhe për këtë do të keni shpërblim të madh nga Allahu. E nëse keni frikë për veten tuaj, lëreni atë sepse ky do të jetë shfaqësimi më i mirë për ju tek Allahu. Osad, Sad, ju kthyen ata. Largoj e dorën tënde. Për Zotin, ne nuk e lëm këtë beslidhje kurrë. Ata u quan një nga një dhe i dhan besën profetit Ali selam. E sa di bën zurare sipas thënjes më të saktë që i pari që i dha besën. Thuhet edhe se i pari ka i qenë në Buhajthmen i, i bën Tihani, e dikush tjetër ka thënë se i pari që Bera i bën Murari. Dy gratë dha besën me fjalë, pa ja dhënë dorën profetit Ali selam. 12 komandantët Pas beslidhjes i dërguari Allahu Talej Selam kërkoj për tyre, që saktonin 12 komandant të cilet të merrin përgjishësin. Ata o caktuan 9 veta nga fisi Hazreq dhe tre nga fisi Eus. Nga fisi Hazreq ishin Sad i bën Ubade i bën Duleim, e Sad i bën Zurare i bën Adis, Sad i bën Rabia i bën Amru, Abdullah i bën Reuaha, bin Thelebe, Rafi i bën Malik bin Ajlani, Bera i bën Marur bin Sahar, Abdullah i bën Amru i bën Haram, Abade i bën Samit i bën Kajsi, Mundhir i bën Humejs, Nga fisi e us ishin, Usejd i bën Hudajr i bën Simak, Saad i bën Hajtheme bin Harith, Rifa i bën Abdul Mundhir i bën Zuberi, Thuet edhe Abul Hajthmen i bën Tihani, Pas ju bëzë zjedhja tyre, profeti Alejselamu tha, ju jeni dorzan për popullin tuaj, ashtu si që ishin dishepujt e isajt për isajnë birin e Meriemës, edhe unë jam dorzan i popullit tim. Ata u përgjigjen, po. Beslidja e dytë në Akabe është me të beslidhja beslidja mëj madhe dhe mëj rëndësishme në jetën e profetit Alejselam. Ajo ndryshojë rrjedhën e njëarjeve dhe vijën e historisë. Kur u larguan njerëzit, një nga djajt mori vesh për beslidhjen. A i filloj të bërtiste me sa fëshi kishte. Kur nuk ishtë dhe gjuar një thiri e til, brit me ti ishte. O banorët e këtyrë shtëpive, a i dini se gjëbën Muhammedi dhe ata që kanë dalë nga feja bashk me të, ata unë blodhen për të luftuar, i dërguar i Allahut, a lehi selam një përgjigj. O armiku i Allahut, betohen për Allahun se do t'i lajhe sapet me ty, Pastaj profeti a.s. një urderoj shok të beslidjes, që të shkonin të plachkat e tyre. Ata shkua në tje dhe fjetën deri në mëngjes. Në mëngjes, kure ishë të erdhen të qadra e njerëzve të jetribit, për të kundështuar vendimin që ishte marrë. Aty, edhujtarët e jetribit të cilet kishin ardhur me ata që dham besën, thamë se nuk ishte i vërtet lajmi për beslidjen dhe se nuk ishë ndodhur gjë. Muslimana që në mbrëmjën e kaluar, unë gritën nga gjumi fsheu razi për të shkuar në mbledhjën e beslidhjes heshtën. Kureshët, u besuan i dhytarve të jetëribit edhe u këthujen të dëshpëruar në shtëpit e tyre. Më në fund, kureshët u siguruan se lajmi beslidhjes ishte i vërtet. Kalorësit kureshë, nëzituan të kërkonin banorët e medines edhe në vëndin e quajtur edhe hirë, arritën sad i bën u baden dhe mundir i bën amrin. Mundiri ishte shumë i shpetë dhe nuk e kapën dot. Sadin e kapën, e lidhen, e ranë dhe e të rojshën pre flokësh, derisa e futën në mekë. Aty e shpëtuan mutim i bën Adi dhe harith i bën Harbi, sepse Sadi u ishte bërë dorëzan për varganin që ishte në Medine. Ensaret deshën të akthenim për sëri në mekë, për shpëtuar Sadin, por ja, Sadi u duk në rrugë. Ata vërduan në rrugën për në Medine dhe arritën shëndoshe mirë. Muslimanët u shpërngullën në Medine Pas beslidhjës së dy takabës, të, të gjithë muslimanët nisën të shpërngullëshin në Medine Disa nga shok të profetit Alei Selam ishën shpërngullur atje për para beslidhjës Profetit Alei Selam i që është faqu në ëndër vendi ku do të shpërngullëshin muslimanët dhe për këtë a ju tha Kam parë në ëndër, se u shpërngullën nga Meka në një tokë ku kishtë Hurma Unë kujtova se si ishte Jamami ose Hegjeri por ajo ishte Medina, i thribi. Në një kumtim tjetër thuet, mua më është të reguar vend i shpërngullje suaj me i disë dy malesh, a i vend do tjetë ose haqeri, ose i I pari që u shpërngullë në Medina, ishte e buseleme ma bashkëshorti ju me selemes. A ju njësë me bashkëshortën edhe të birin për në Medina, për njerëzit e së shoqës, i thana sajtë, të mos shkonin me e në Medina, Njerëzit e Ebu Selemës nuk e lanë të ëmën të mërë të birin e saj me vete. Kështu, Ebu Selemë jë shkoj vetë në Medine. Kjo ndodhi një vit për para beslidhje sa akabes. A fërsish pas një viti, u lirua edhe bashkëshortja Ebu Selemës. A jë shkoj pas ti në Medine. Pas Ebu Selemës, u shpërngullën e Medine dhe Amir i bën Rabia me të shoqen Lejlan. Bijen e Ebi Hasmes dhe Abdullah i bën Umi Mektumit. Pas beslidje sa akabes, muslimanët filluan të migronin fshehu razi për në Medine, sëpse u trembeshin shin Ata vazhduan kështu deri sa emigroj Omer i Bën Hatabi, i cili doli hapur kundër kurejshëve dhe askush për tyre nuk gudzoj t'i dilte për para. Omer i radiallohon hua rriti në Medine me njerëzit nga sahabët e profetit Alehi Selam. Kështu muslimanët u shpërngullën të, të gjithë në Medine. Ati u këtyen dhe ata që kishin emigruar në Habeshe, Abisini. Në Mekë nuk mbeti njëri tjetër përveç Ebu Bekrit, Aliut, Suheib i Bënharithës dhe pak veta nga ta që ishin të pa fuqishëm e nuk shpërnguleshin. Ndërko Ebu Bekri radi Allahun hu u përgatit për të migruar, por i dërguar i Allahu të lejë se lami tha, mos unë zito, unë shpresoj që Allahu të më ja pleje për imigrim. Ebu Bekri radi Allahun hu i tha, vërtet shpreson për këtë? Po ju përgjigji dërguar i Allahut. Atëherë Ebu Bekri u përmbajtë, me qëllim që ta shoqëron të të dërguarin a Allahu të lehi selam, përgatiti dy dhe veta më të mira, të cilat i ushen të gjdo dit me gjethës se miri, një lojbime që e pëfuqi për devet. Kështu, e bubekri u bëgati për të imigruar. Kureshët thë në darun, në duhe, shtëpje e këshilimit, vendosin të vrasin të dërguarin a Allahu të lehi selam. u tërbuan, kur panë se muslimanën të gjetën një vend të sigurt dhe të mbrojtur. Ata e konsideruan shpërnguljen dhe tubimin e musliman në Medine rezik për fene tyre, për jetën edhe për trektin e tyre. Umblodhe në shtëpin e këshillimit, të ejnëtë në mëngjesin e 26 saferit të vitit 14 profecis për studjuar planin e azjesimit të ati reziku e sidomos të një që i zoti thirjes për një islam Muhammedi a.s. ndodhej ende në mekë dhe kishin frik mos u ikte që ande nga qastin në qastë. Në të mbledhje erdhen më të njohurit Paris e Parisë së Kurëshëve, erdhi edhe djalli në pamjen e një plaku të respektuar nga Nexhdi dhe kërkoi leje për tyr. E lejuan, u shtrua çështja dhe filluan diskutimet. E bua le Sudi tha: "Të nxjerrim nga trualli ynë dhe ta rregullojmë punën tona, e të mos kushtojmë rëndësi ku shkon ai." Plaku i Nexhdit, djalli tha: Ju e shikoni që Muhamedi flet mirë. A i flet ëmbël edhe ndikon në zemrët e njerëzve, po a i latë të lirë, a i mund të shkoj në vend banimet arabe dhe njerëzit do të të bohen në rrëthi. A ta do të bohen me të, edhe do të vinë dhe do të ju pushtoj një ju, dhe do të bëjnë me ju që të duan. Shikoni për në një mendim tjetër. E bu u tha, ta burgosim. ta burgosim dhe t'jam bëllim dherën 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 sa të vdes. Lakuin e gjithë ditë tha, për zotin, Në qovë se burgost një Muhammedin do të marrin veshok vesh të ti të cilet e duan atë më shumë se prindrit dhe se fëmijet e tyre. Unë kam frikë mos ju vërsullin e nëzjerin atë nga burgu edhe ju në poshtin për se keqi. Prendaj shikoni do një mendim tjetër. I malkuar i Buqeheli tha, unë kam një mendim që juve ende nuk ju ka rënë në mëndë. Ta zgjedhim nga secili fis në Mek, nga një djalë të ri, të fuqishëm, me priardhje të mirë e të shkathët, secili prej tyre t'i japim një shpatë të mpret dhe leta godasin Muhamedit alayhis salam si një trup të vetëm e ta vrasin atë. Kështu gjaku i tij do të shpërndahet në përfiset dhe Benu Abdu Menafut nuk mund të bëjnë luftë me gjithë kurëshët. Ato do të mjaftojnë me dëmshpërblimin dhe ne do t'u japim atë. Plaku i Nejdit djalli i tha: Fjale është fjale e këti buri. Nuk ka mendim si ky, që u tha. Të gjithë e pranuan këtë mendim. Ata u shpërndan edhe u përgatitën për zbatimin e këti vendimi. Vendimi i kurejshve dhe vendimi i Allahot madhuruar. Mbledhja ishte te për e fshet. Kështu do të ishin edhe lëvizjet e përdiqme të kurejshve. Nuk duhet të ndryshonin zakonet e aveprimet e njerëzve, me qëllim që të mos nuhasta askush erën në komplotit dhe të rezikut. Askujt nuk do t'i shkon të ndërmën cënë në rësiren e natës, do të kishtë një të keqet të tilë. Kështu do të vepronin kureshet me qëllim ti mashtronin njerëzit, por ata nuk mund të mashtronin Allahun. Allahu mbylli rrugën, kur ata nuk e prisnin. Gjebrejl zbriti dhe njoftoj profetin Alei Selam për komplotin e kureshve dhe lejoj që shpërngu lej. të shpërngulej. I caktoj edhe kohën kur do të nisej dhe i tregoi planin e kundërpërgjigjes ndaj kurthit të kurëshve. Sante mos flin shtratin ku ke fjetur më parë, i tha Xhebreili. I dërguari Allahu te lejë selam doli nga shtëpia në mes të ditës, kur njerëzit po pushonin nëpër shtëpitë e tyre dhe shkoi tek Ebu Bekri Sidiku. Aty caktoi planin për imigrim. Përgatiti mirë dy devete dhe, dhe pagoi Abdullah ibn Urejkit e Lejthin, që ishte në fene kurejshve, që ta kishin u dhërfyës. Abdullah u njihte shumë mirë rrugët. Profeti Alayhis salam dhe Abu Bekri radiallahu anhu e lanë të takoheshin me të në malin të theur, pas tri netesh. I dërgurin Allah të lejë silam vazhdoj punën e ti të përdiqme si zakonisht, në mënyrë që asë më të mos kuptante se a i për përgatitet e emigrante e për qëfar do punët tjetër e të mbrojnë nga joj që kishën vendosur kure ishët. I dërgurin Allah të lejë silam, e gishtë bërë zakon të flinë në filim të natës, pas namazit të jacis. Kurse në gjysmë në fundit të natës, shkonte në gjamin e shend edhe falte namazin e natës. A të natë profeti Alejse Lam, la aliu në shtratin e vetë dhe i tha ti se nuk do t'indodhë të asgje keqe. Kura natë adhe njerëzit të ranë në gjumë, erdhen kompletistët të në shtëpinë e të dërguarit Allahut të Alejse dhe rethuan atë. Aty në shtratin e të dërguarit Allahut Alayhis salam pan Aliun radiallahu anhu të mbështjell me një pelerin të gjelbër, Nduan se ishte Muhamedi a.s. dhe filluan të krenoheshin e të mbureshin. Pritën sa të qoj që t'i vërsuleshin e të vrasin. Allah i madhëruar u adha i dhujtarve për gjigjin e kurthit që kurdisën disën kunder profetit a.s. duke thënë. Ata që nuk besuan, thurnin kurthe kunder teje të të ngujonin ty, të të vrisnin ose të të dobonin. Ata bënin plane dhe Allah u jazgjesonte sa Allah u është me mirë jazgjesues i drethive. Surja Teta jeti 30. Emigrimi i pejgamberit Allahu te alayhi salam, dalja e profetit alayhi salam nga shtëpia. I dërguari Allahu te alayhi salam doli nga shtëpia e vet kur i dhujtarët e kishin rrethuar atë. Hozit sa dhe mbi kokat e tyre, duke kënduar ajetin. Ne kemi vën për para tyre, e prap tyre mbules, dhe o kemi zën sytë, prandaj ata nuk shohin. Surja 36 ajeti 9. Allah u amori shikim në tyre dhe ata nuk kuptuan se që ndodhi. I dërguari Allahut të lejë selam më shkoj kështëpia e bubekrit radi Allahu anhu, dollë nga dere e prapme dhe arritë në shpedhe e malit të theurit. Rëth 8 km e larë nga shtëpia në drejtim të jeminit, para se të linë të djeli. Trinet në shpedhe e theurit. Provedja lejë selam dhe bubekri radi Allahu anhu arritë në shpedhe. I pari hyri e bubekri radi Allahu anhu me qëllim që në qovë se kishtë në një rezikë, ta pëson të aji dhe jo i dërguar i Allahu të lejë E bubekri, radiallahu Allahu në hu, gjithi aty shumë vërima, të cilat i zuri me cepat e pelerinës e ti, përveç dy a tri vërimave të cilat i zuri me këmbë. Pas ti, hyri dërguar i Allahu të lejë silam dhe fjeti në prerë të e bubekri të radi në hu. Pas pak e bubekri pizkoj diçka në këmbë, por a nuk lëvizi. Mirë po lotët e dhimbjes, i bini në ftyrë profetit a lejë silam. A ju zhjua dhe e pëjti e bubekrin, Qëfar ke? Di qëka më ka fëshoj, u përgjigjaj. Ha, unë do të flijoj, në në baba për ty. A të rritë rëgori Allah të lejë vuri pak për shtymë në vendin e kafshuar fëshuar, dhe ti pushoj dhimbja. Ata ta që ndrua në shpel trinet, me ta flinte dhe Abdullah i bën e bubekri, e cili ishte një djallë shumë i zjuar dhe i shkathët. Në mëngjesa i dilte nga shpela dhe e zin të agimi të kurejshët, duke lënë të kuptojë se kishte buajtur në mekë. Abdullahu i dëgjon të, të planën të kureshve dhe u anjofton të pegamberit a.s. dhe e bubekrit, radi Allah onhu, kur binte të rësira. Amir i bën ishte sklavi e bubekrit, a i ruan të delet dhe usil të i qumësht në shpel natën, para se të dil të drita. Este me delet në bëgjurme të Abdullah i bën e bubekrit. Nga nga tjetër, djem të kureshve pritën deri në mëngjes rreth shtëpisë e profetit alayhis salam që ai të çojë nga gjumi, edhe të dilte nga shtëpia. Në mëngjes, u çua Aliu radiallahu anhu nga shtrati të dërguar të Allahut alayhis salam dhe ra në duart e tyre. Ata e pyetën për të dërguarin e Allahut dhe, dhe ai u tha: Nuk di gjë për të. Atëherë ata e rrahën e tërhoqën deri tek të qabja dhe e mbajtën një orë, por nuk u bëri dobi. Pastaj vajtën tek shtëpia e Bubekrit radiallahu anhu dhe e pyetën bijen në ti Esmën, por edhe ajo u tha: Nuk e di. Atëherë e bugjeli i ndyrë e godit jash fort sa asa i ra vath i veshit. Pastaj taj dërgua njerëz në gjdo anë që të kërkonin profetin a.s. dhe bu bekrin. Allah që ofti kënaq me të. I premtuan një qindeve gjdo njeriu që do të cilë të ata të dy, të gjallë ose të vdekur. Njerëzi që kërkonin arritën deri të kyrja shpelës. Ato u afrua na që pranse që sikur kur në njeri pre atyre ta ullë të kokën, do të shikon të ata të dy në shpelë. Ebu Bekri radi Allahun hu, e shikon të ata dhe u të shumë, sepse me ndonte për të dërguar në Allahut a.s. mirë po, i dërguari Allahut a.s. i tha, o Ebu Bekri, si shqetso është ti për dy veta kur Allahu është i treti tyre, mos u tremë, Allahu është me ne. Rrugës për në Medine, natën e sëhënës, në filim të muajt, rabjul e uel, në vitin e parte i gjretit, erdi u dhërëfyësi, Abdullah i bën urekit lethin me dy dheve të mali theur, ashtu si që kishin lënë. I dërguari Allahu të lesi më bashkë me bubekrin radi Allahu në hun njësën që andej. Ata i shëqyroj dhe Amir i bën fuera, o të rëfyë e një rrug që shkeli rral. I drejtoj ata për në jug, në drejtim të jemenit, dhe deri u larguan shumë, pastaj drejt përendimit nga bregu i detit kuqë, pastaj drejt veriut në afërsi të bregdetit. Ata u dëtuan atë natë dhe të nesërmen derë në gjysmën e ditës, ku rruga nuk kishte më njerës. Profetja lejë se lamë pushoj në njëhje në një shkëmbi, ndërsa Ebu Bekri e tonë të rreth i qarkë. Aty erdi një bari me delet e ti. Ebu Bekri e kërkoj të sa qumësht. A i mori delet dhe u dhaj qumësht. Kur zgjua profetja lejë se lamë, Ebu Bekri i dha pjesën e vetë qumështit, edhe e u kënaqë, pas nisën u thtimin Ditën e dy të u arritën në dy stanet e umu mabedit në vendin e quajtur Kadid, rët 130 km largë me kës. E pyta nëse kishte ditë shka për të ngrënë. Ajo i kërkojnë ndjesë që nuk ishin asgjë për t'i pritur si miqë, ndërsa delet ishin në kulot largë, tha jo. Pran stanit ishte një dele raskapitur që nuk mund të shkonte me të tjerat edhe nuk ishta asnjë pitë qumësht. I dërguarja lauta lejë selami i kërkoj leje umu mabedit që a i ta mil të vet delen. A i dha lej, profetit a lej selam, edhe kore moli a i, a jo dha ashtë shumësht, sa o mbush një e në madhe të cilin me zi e mbanin disa veta. Profetit a lej selam, i dha nga i shumësht në nësë ma bedit, dhe sa ajo nuk deshi më. Pastaj ai u dha shokëve të vet dhe ata u ngopën. Në fund profeti Alayhis salam piu vet. Ai e moli përsëri delën, e mbushi enën me qumësht dhe ia la umu mabedit pastaj u largua. Erdi burri saj, u habit ku shikoi tëra të qumësh dhe pyeti të shoqen si ishte puna. Ai ua ja tregoi ngjarjen dhe ja përshkroi profetin Alayhis salam nga koka deri te këmbët. I tregoi hollësisht se si fliste ai dhe çdo gjë tjetër që kishte të bënte me të. Për Zotin tha, kjo është ai që kërkojnë kurëshët. Këtë kam dashur ta shoqëroj unë." E, po e gjeta mundësin, do të abe këtë gjë. Ditën e tretë njerëzit e Mekës dëgjuan një zë që vinte nga ana e poshtë me shkonte deri anë në anën e sipërme të saj. Ata ndoqën zërin, por nuk e pan kush ishte ai që fliste. Zëri thoshte: "Allahu, Zoti i njerëzve i shpërbleft sa më mirë ata të dy që kaluan çadrën e Umu Mabedit. Ata të dy kanë ardhur me mirësi dhe me të kanë shkuar. Vërtet, është i lumtur ai që Muhamedit ka shoqëruar." Ofisi i kusajt, sa ju ka nikur juve me lërgimin e ti, ju ka nikur mirësi që së mund t'i bëj askush përveç ti. Letë të gëzohen fisi kabit për vajzën e tyre, ajo muslimanë t'i indimoj në gjdo mënyrë. Profetia Lej Selam me Bubekrin, radio Allah unë hu, ka luan atyre u i pas suraka i bën Malik, i bën Gjashi, i cili shpresonte në shpërblimin e kurejshve. Hi për mbikallë, Suraka po este me shpejtësi në drejtim të tyre, Kur u afrua disi të kata, kali surakës rëshqiti dhe i ranga kali. Pas të ju qua dhe hodhi fal të godista apo jo. Arabët asaj kohë e vendosë njën për të kryer ose si jo një punë si pas falit, apo shortit. Ata merë një copë metalike e cila nga një anë ishte shkryuar bëje dhe, kurse nga nga tjetër mos e bëj. E idhin një copë metalike në ajer dhe në qofë sa jo bintë nga anë ku që shkryuar bëje e bënin, e në qofë së të binte në anë në kundërt nuk e bënin. Ti godista apo jo, për falin nuk i doli ashtu si që dëshiron të ai, me gjitha të suraka nuk pëjti për falin, por hipikalit edhe unis. U afrua të ka ta ashtë shumë sa dëgjon të këndimin e kuranit nga i dërguari Allahut a.s. i cilin nuk po shikon të rrethi qark, kurse bubekri radi Allah në hu vështron të sa majtas e djathas. Kali të surakës i umën këmbët në tokë deri në gjunjë dhe suraka ranga kali. E të i kalin dhe i uqua, por me vështrisia në zori nga toka. Pas shumë përpjekjesh, Kali nxori këmbët plotësisht. Nga dheu si i këmbëve të Kalit u çua një pluhur që u ngjit në qiell si tym. Suraka hodhi fall përsëri. I doli ai që urrente dhe në zemër i hyri një trishtim i madh. Ai e kuptoi se si dërguari i Allahut alayhis do të triumfonte, prandaj u thirri atyre. Më prisni se nuk do t'ju bëj asgjë të keqe. Profeti alayhis dhe bubekri Bekri radhiyallahu anhu u ndalën dhe pritën atë. Suraka i foli profetit Alei Selam për qëfar kishin vendosur kureshët dhe për qëfar donin të bënin atyre. Suraka i tregoj profetit Alei Selam ushqimin e plachkat që kishte me vete. Merë sa të duash, i tha. Por profeti Alei Selam nuk mori azje për ti. Profeti Alei Selam i kërkoj Surakës që të mos u thosht e gjenë njerëzve në mek për të dhe për e bubekrin. Pastaj, Suraka kërkoj që të shkryoj një dëshmi që Muhamedi nuk do të dëmtonte si doj që të vind të punë. Profeti Alayhis e urdhëroi Amir ibn Fuairan të shkruante atë. Ai e shkroi në një cop lëkure të rregjur. Suraka u kthye për në Mekë. Kë takonte në rrugë nga ata që kërkonin Muhamedit Alayhis u thoshte: Unë u them me saksi që Muhamedi nuk ka kaluar këndej, kështu ndjekësit këthe eshin mrapsh. Në rrug, profetja Lesi Lam burejde i bën hasib e slemiun, radi Allah unë hume, 70 kalorës. Ata të gjithë u bën musliman. Në batën rrimë, profetin dhe Abu i takoi Zubair ibn Awami, një vargan muslimanësh që po vinin nga Shami, Siri. Zubairi i veshit të dy me rroba të bardha. Qëndrimi në Kuba. Ditën e hën me 8 të muajit Rabiul Awwal, në vitin e 14 të profecisë, e viti par i parë i xhretit emigrimit, profeti Alayhis salam qëndroi në Kuba. Sa e dëgjuan që i dërguari Allahu te alayhis salam ishte nisur nga Mekka në Medinë, njerëzit e Medinës dilnin çdo mëngjes në Harra për ta pritur atë. Qëndronin në atë vend derisa shtrëngonte vapa. Një ditë, pasi pritën gjatë u kthyen në shtëpi të tyre, por sa hynë në për shtëpi, rastisi që një burr yahudi, i cili kishte një punë të tij në një nga kodrat e Medinës, pa pritmas pa të dërguarin Allahu te alayhis salam dhe shokët e tij. Ata ishin me rroba të bardha, dhe sa vinin e dukeshin më të qartë. E Yahudiu nuk e përmbajti veten dhe thirrën me zë të lartë. O Arab, ja fati ju ai që prisni. Muslimanët më njëherë kapën armët, u dëgjuan zhurmat dhe fjalët e tyre. Allahu Akbar. Allahu është më i madhi, bro risni nga gëzimi për ardhin e të dërguarit të Allahut alayhis salam dhe si vetë tima dolën për të takuar në anën tjetër të harres i dërguari Allahu teleyhissalam u takua përzemërsisht me muslimanët dhe bashkë me të vazdoi rrugën nga i djafta. Pastaj së bashku shkuan dhe qëndruan tek benu Amru ibn Aufi në Kuba. I dërguari Allahu teleyhissalam u ul dhe ndenë në heshtje. Erdhën ensarët, banorët e banor vendes dhe nuk kishin par ndonjëherë dë të dërguarin Allahu teleyhissalam dhe përshëndetin Ebubekrin radhiyallahu anhu sepse mendonin që ai ishte i dërguar i Allahut, meqense ati i kishin filluar thinjet në kokë. Por kur era dielli i të dërguarit të Allahut alayhis salam, u çuaj Bubekri dhe i bëri hije me pelerinën e vet. Atëherë njerëzit e njohën të dërguarin e Allahut alayhis salam. I dërguari i Allahut alayhis salam qëndroi në Kuba tek Kulthum ibn Hedmi, thuhet dhe se ka qëndruar tek Sad ibn Haytheme. Në Kuba ka qëndruar 4 ditë. Gjatë atyre ditëve ngriti xhaminë e Kubas dhe aty ka falur namazet. Ditën e pestë të qëndrimit, që ishte dita e xhuma, me lejen e Allahut i dërguar Allahu te alayhis salam, hipi në deve dhe me Ebu Bekrin dhe me Ebu Bekrin pas shkoi tek tezet e tij në fisin Benin e Xhar. Njerëzit aty fisi erdhën për ta pritur me nderim dhe secili prej tyre mbante me vete shpat. Kështu profeti sallallahu alaihi wasallam ester drejt Medinës, ndërsa njerëzit shkonin në anashti, E kur arriti të këfisi Beni Salim i Bënauf, ishte kohë në mazit gjumas, umlodhen në rreth një qindë veta në lugin Kuba dhe profeti Alej Selam fali me ta namazin e gjumas. Profeti Sallallahu Alej Selam hynë në Medine. Profeti Alej Selam u dretua për në Medine, e shumë njës kishin dalë në rrugë për të pritur. U shtonin shtëpit dhe rrugët nga zëri njerëzve. Allahu Ekber, Elhamdulillah, Subhanallah, Allahu është më i madhi. Falënderimi i takon Allahut. Allahu është larg të metave. Dolën edhe gratë, fëmijët e të rinjt e të rejat. Ata këndonin. E lindi hëna e plot për mbi nga vendi ku njerëzit përcjellim ne. E kemi detyr Allahun ta falënderojm, për sa që në botë të rrojm. O profeti i dërguar nga Allahu për ne, na ke ardhur me fen që do të ndjekim ne. Sa herë që i dërguari Allahu te alayhis salam kalonte pranë ndonjë shtëpie ansarsh, njerëzit e shtëpisë kapnin devën e tij për kapstir dhe thoshnin: "Kapnin devën e tij për kapistre dhe thoshnin: Eja, eja që ndro këtu, sepse i mbrojtur plotësisht." Ai do të akthente. Lërin devën e tij në rrugën e saj, sepse ajo është urdhëruar të qëndroj aty ku të ketë vendosur Allahu. Kur dhe veja rriti të këvendi ku do të, të ndërtoj më vonë xhamia e profetit alayhis salam ra në gjunj. Por profeti alayhis salam nuk zbriti prej saj derisa jo u çua dhe eci edhe pak. Pastaj Deveja shikoi majtas e djathtas dhe u kthye ul mu te vendi ku pati rënë në gjunj herën e parë. Aty profeti alayhis salam i zbriti dhe vesë, E njerëzit i luteshin që të merrin se cili për të banuar të kështëpje e vetë. E bëj ju ben sari radiolohën hu, e mori plaqët e profetit a selam i pari dhe i futin në shtëpin e vetë, dhe profeti alayhis salam tha njeriu shkon pas plaçkës së vet e sa di bën zurare u kujdes për devën e profetit alayhis salam ai e kapi atë prej kapistre dhe qoj të e çoi tek shtëpia e tij atje ku ishte profeti alayhis salam vinin çdo nat nga tre apo katër vet dhe secili kërkonte që ta merrte tek shtëpia e tij emigrimi i aliut Ali i bën Ebi Talibi, radi Allah, unhu, ndroj në ndrojë në mekë 3 ditë pas emigrimit të profetit Alei Selam, sepse dërzoj gjire që njerëzit e mekës e kishin lën amanet të dërguarit Allah të Alei Selam. Pas ta unë me këmpë për në Medine. U takua me të dërguarin Allah të Alei Selam në Kuba. Pastaj ta i shkoj të kulsum i bën hedmi për të ndenjur. Emigrimi njerëzit familjes profetit Alei Selam. Pas i dërguari Allah të Alei u vendosë në Medine, dërgoj Zeid i bën harithin dhe e burafiu në mek. Ata vajtën të fatimja dhe omu kulthumi, dy bijat e të dërguarit Allah të lejë silam. Shkuan edhe të kënën e besimtarve, suedja edhe të kënë umu e i e usame i bën Zeidi. Bashk me ta doli nga meka Abdullahu, djali e bubekrit, me familjen e bubekrit radiallahu në hu, umu rumanin, esman dhe ajshën. Shpëngulja e tyre ka ndodhur 6 muaj pas emigrimit të dërguarit Allahu të lejë Emigrimi i Suhebit Suhejbi u shpëngull pas të dërguarit Allahu të lejë Kur deshi të imigronte për në Medine, e blokuan një dhujtarët e mekës. A ju u la atyre tër pasurin që kishte për në mekë dhe ata e liruan. Po sa arriti në Medine, ja të regojnë gjarjen të dërguarit Allahu të lejë silam, e cili tha, ke bërë trektim e fitim, o e bujaja muslimanët e pafuqishëm. E nuk i lanë disa musliman të migronin, I munduan shumë dhe përdorën gjdo mjetë për t'i këthyre nga feja e tyre. Ndërta qenë Walid i bën Walidi, Ajash i bën Eburabia dhe Hisham i bën Asi. Kur falte namazin i dërguar i Allahut alayhis salam i lutej Allahut për ta. Ai lutej Allahut gjithashtu që t'i ndeshkonte Qurayshët që nuk i linin muslimanat të për këtyre lutjeve, vjen edhe lutja e kunutit. Duaja e kunutit, lutja të cilën profeti Alejse e bënd të saher që muslimanët ndodheshë në vështërsi e në fatkisi. Më pas, disa muslimanë bën një veprim të gudzim shumë, indzorën në tanga këthetrat e femohuezve, qafirve, dhe ata ingruan në Medine. Klima e Medines Pas i muslimanë të vendosën në Medine, filluan të pikëllohen e të mërziten shumë sepse ishin ndarë nga toka dhe shtëpit, ku kishin lindur dhe ishin nëritur, kështu ata filluan të kujtonin e përmaloheshin për to, veç kësaj në Medine kishte e smundje. Kështu, i zunë e thetë edhe së mundjet të tjera, pra nda i dërguar i Allahut a.s. një lutë Allahut kështu. O Allah, na i të dashur Medine si mekën, ose edhe më shumë se mekën, dhe bëjtë që të mos së mundjen e të. Begatojë në masat dhe peshat e shitblerjes, i epifunizim të bolshëm. Largojë e ethet e këti vendi dhe hidhin në gjuhë. Allah i madhuruarja pranojë lutjen të dërguarit Allahut A.S. Dhe muslimanëve ua largojë së mundjet, dhe ata e deshën Medinen ashtu si meken. Dhe primet e të dërguarit Allahut A.S. në Medine. Pas i dërguarit Allahut A.S. u vendosë në Medinen e ndritur. Nisi të bashkë rëndon të punët e thesë, dhe të dy njës, duke vazhduar edhe thiri në islam. Hapi par që ndërmori dërguari Allah të ales e në këtë rrugë, që ndërtimi i gjamisë ati. Për këtë bleu në gastrën, ku deveja e ti pati rënë në gjunjë. Në gastrëa ishte pronë e dy jetimve. Toka ishte afersisht 100 kute gjërë dhe 100 kute gjatë. Aty ndodheshin shenë e të idhujtarve, kishte gropa, hurma dhe një loj akacie. hoqën varet, u sheshuan gropat, dhe u pren hurmat e pemët dhe filloj në dërtimi gjamis. Themelet ishin afërsisht tre kut të gjërë. Bito, unë gritën muret me qërpich dhe baltë. Dy shtyllat e portës, unë dërtuan me gur, tavani me lëkur palme. Kolonat e gjamis u bën me dru palme. Toka u shtrua me rërë. Gjamia u bën me tri porta. Kiblja, Shihte në veri në drejtim të gjamis Aksa drejtim si pas të cilit falen muslimanët. I dërgoni Allahot a.s. punon të vetë, mban të gurë dhe tulla bashkë me muhajgjiret edhe ensaret, madi u ashton të vrullin kur bënd të ndonjë shaka e fliste me ta. Në anën e gjamis, profeti a.s. dërtoj dy dhoma me tulla, tavanin e bënd me lëkur palmash dhe me druhur me. Njëra dhom ishte për Sauden, bjen e zemës, tjetra për Aishën, bjen e Ebu Bekrit. Pas i pejgamberi në atë ko nuk ishte i martuar me të tjera veç që këtyre dyave. Me ajshen është bashkuar afërsisht në muajnë shewal të vitit të parti i gjretit. Ezani Muslimanat filluan të vinin me grupe për të falur namazin e peskove, por nuk dinin të përcaktonin kohën e namazit, disa vinin para kohe, disa të tjerë vinin pas kohe. E për këtë i dërguari Allahu te lej selam u këshillua me muslimanët se si të caktonin një shenjë me të cilën të dinin kohën e namazit. Njëri tha, të ndezin një zjarr që ku shikohet njerëzit ta dinë që është koha e namazit. E një tjetër tha, ti bjen Boris. Një tjetër tha, të bjer këmbana. Ndërsa Omeri radiallahu anhu tha, a nuk po dërgonin një burr për të thirrur namazin me xhamat? Profeti Alayhis pranoj këtë mendim dhe zbatoj atë. Abdullah ibn Zeid ibn Abdurrabi Ensariu radiallahu anhu e shikoi ezanin në ëndër. Erdhi më një herë ja tregoi të dërguarit Allahu te alayhis salam e profeti alayhis salam tha: "Kjo ëndër është e vërtetë." Urdhëroi Abdullahun që të takonte Bilalin dhe t'i thoshte që ai ta thërriste ezanin, sepse Bilali kishte më shumë zë se sa Abdullahu. Omeri e dëgjoj e zahnin e dhe erdi me njëherë duke të rejqur për tok pelerinën e ti dhe duke thënë, për zotin, unë kështu e kam parë në ëndër e zanin. Kështu përfërcua ndëra dhe zani u bëj qatë dit një nga shenjat e islamit. Vëllazrimi midis disë dhe nësarve Nga mjërsilja dhe bujarie që kishin nësaret, Ha e me njëri tjetrin se kush e kush ti mërë të më parë muha gjiret, ardhësit në shtëpi për ti streguar dhe për ti respektuar. E për këta, Allah o ka thënë. Ata që kanë shtëpin, me dinen, dhe imanin, besimin, i duen ata muhajgjire që emigruan edhe nuk kanë smirë për të miret e tyre. Ataj nësarët i japin edhe atë për të cilën kanë nevojivet. Suria 59, dajetin 9. Kjo dëshurimi dis muhajgjirve dhe nësarve u shtua edhe më shumë, kur i dërguarja Allahu o ta lejselam i vëlazëroja ta midis tyre kështu çdo ensar u bë vëlla me një muhaxhir. Ata ishin 45 ensar dhe 45 muhaxhir. Vëllazërim, do të thoshte që pas vdekjes të trashëgonin njëri tjetrin dhe jo njerëzit e fisit të vet. Më vonë kjo rregull u anullua, por mbeti në fuqi vëllazërimi midis muhaxhirëve dhe ensarve. Beslidhja e këtij vëllazërimi u bë në shtëpinë e Enes ibn Malikut. Nga dashuria që kishin ensarët për vëllezërit e tyre muhaxhir, i sollën hurma profetit aleyhis salam, që t'i ndante mi distyre dhe muha por profeti Alej Selam nuk prenoj. Atere ta than, jo, ju o muha gjirë, në ndimoni të shërbim hurmave, dhe frutat t'i ndaj midis dis neshe jush. Këto përpozime prenoj profeti Alej Selam, sa di bën rabia kishtë pasuri më shumë se të tjeret, dhe i tha vëllaj të vetë, mërgjimtarit Abdurrahman i bën auf, radiallahu në hu. Ta ndajnë pasurin time në dy pjesë të barabarta, njëra për mua dhe tjetra për ty. Un kam dy gra. Më thuaj cilat pëlqen. pëlqejnë. Un e ndaj dhe pasi të mbaroj ajo afatin e pritjes martohuti. ti. Allah begatoft, familjen e dhe pasurin të ndë, ja këtheo Abdurrahmani. Mbaji për vete, si janë tuat, por më trego, kush tregu juaj? Ata i treguan tregun e Benukajnukas. Nukas. Abdurrahmani shkoj atje, o mor me trekti dhe kur u këthyje që andej, soli me vete koz dhe gjalp. Nuk kaluan shumë ditë, dhe a i fitoj ca para me trekti. Pëstaj, u mërtua me një grua nga insaret. Formimi i shëqëris dhe i bashkësis islame Vëllazërimi ishte lidhje mi disë muhajgjirve dhe insarve, pas i grumbullua në medine muslimanën të bënë bashkësi, ymet e veçantë. për jedhoj, kishë nevoj për një organizim shëqëror, kish nevojë të ninin detyrat dhe të drejtat shoqërore e në radh të parë duhet të dilnin në pa veprat që i bënin muslimanët një bashkësi të pavarur nga të tjerët në Medinë ishin edhe dy bashkësi të tjera përveç muslimanëve që ndryshonin nga ata në çështjet besimi, feje, interesash, kërkesash, ndjenjesh, prirjesh e të tjerë ata ishin idhujtar dhe jehudinjt Prandaj profeti Alayhis salam bëri një beslidhje midis muslimanëve dhe idhujtarëve dhe një beslidhje tjetër midis muslimanëve dhe jehudinjve. Për këtë u shkrua dokumenti sipas të cilit u vendos si vijon. Muslimanët Quraysh dhe Yathrib, si dhe të tjerët pas tyre që bashkohen e luftojnë kundër armiqve të Islamit, janë një bashkësi e veçantë veç të tjerëve. 2. Shlyerja e dietit parat e gjakut dhe lirimi i robërve ndërmjet besimtarve të bëhet sipas praktikës së mëparshme. Ata duhet të ndihmojnë besimtarët për lirimin e robërve dhe shlyerjen e dietit. 3. Të gjithë muslimanët si një trup i vetëm të mbajnë qendrim kundër atij që bën keq grabicit dhe të padrejtit, sikur të jetë ai dhe biri ndonjërit prej tyre. 4. Besimtarët nuk do ta vrasin njëri tjetrin për hir të femohuesve. Besimtarët nuk do t'i ndihmojnë femohuesit kundër besimtarve. 5. Besa Allahut është e njëjtë për gjithë, edhe muslimani më i dobët që merr në mbrojtje një jo musliman, në qoftë se ai e kërkon këtë, nuk lejohet të pritet në besë. 6. Jeudin që bëhen musliman duhet të ndihmohen dhe të përkrahen. 7. Paqja e muslimanëve është një. 8. A i që vret një besimtar me dashje, ndëshkohet me vrasje, përveç kur të afrmi të viktimës janë të një mëndje që vrasësit të mos vëritet, besimtarit të kam për të tyrë të ngrien të gjithë kunder vrasësit. Nuk lejoj që besimtari të ndimoj shpifsin ose të strehojetë. Kur besimtarët kanë mos marrveshje për diçka, i drejtohen Allahut dhe Profetit Alayhis salam për zgjidhjen e saj. Profeti Alayhis salam u tregoi muslimanëve të, të drejtën e vëllazërimit islam dhe i nxiti ata për bashkëpunim, për kraje, ndihmë dhe ngushëllim ndërmjet tyre. Ky vëllazërim ndërmjet muslimanëve vë u vlerësua si më i lartë që ka njohur historia. E shkonin në rënim, numri tyre po paksohej sepse shumica e tyre, me gjithë zotërinë dhe parët e tyre, u bën muslimanë ata nuk kishin mundësi që ndronin për balën muslimande, profeti a.s. u mori besën një dhujtarve. As një dhujtar në Medine të mos marrë në mbrojtje as pasurin në ndonjë një kureshi dhe as kureshin vetë. Nuk do të ndimohet as kush kundër besimtarve musliman. Me këtë bestidi që vendosi profeti a.s. me dhujtarët, mbaroja jo nga e cila mund të kishin frikë muslimanët. Beslidja me si Udimbe dhe profetit a.s. u bë për qështje që vionë. 1. ata konsiderohen si një bashkësi me besimtarët, por ata kanë fenë tyre dhe muslimanët kanë fenë e vetë. Ju duhet të mbulojnë në vetë shpenzimet e tyre, po ashtu muslimanët duhet të mbulojnë në vetë shpenzimet e tyre. 2. Me muslimanët dhe dhe të ketë ndime bashkëpunim kunder ati që i shpal luft njerëzve të kësaj beslidhje dhe kunder ati që sulmonë në Medinën, se cila palë të mbrojë vendin ku banonë. 3. Me disë muslimande dhe judimbe të ketë dasha mirësi dhe mirësilje, ajo krimë e fajë. 4. Asë një person të mos në dëshkot për fajën e alatit të ti. 5. Të një mojta i të cilit i është bërë pa drecësi. 6. Judimt duhet të shpenzojnë bashkë me muslimanët përsa ko vazhdojnë të marrin pjesë në luft. 7. I thribi është i shenë për ata që kam prënuar këtë beslidje. 8 për zgjedhjen e çdo mosmarrveshje midis tyre, ata do t'i drejtoheshin Allahut dhe të dërguarit të Tij. 9. Nuk duhet të merret në mbrojtje asnjë nga kurëshët dhe asnjë që i mbron ata. 10. Këtë akt beslidhje nuk mund të ndryshoj asë që i konsiderot më katar a i pa drejtë. Me këtë beslidhje o reguluan muslimanët, idhujtarët dhe jehudinës që banonin një e dhe u bën një bashkësi. Kështu me dinja dhe rëthinat e saj u bën shteti pavarur, por fjale u dhejzve u takon të muslimanve dhe kretari ati shteti, e ishte i dërguari Allahu të lejë I dërguari Allahu të lejë bashkë me muslimanët, ishtu e në më shumë thirjet për tek Allahu. I dërguari Allahu të shkon të si në kuvendet e muslimanëve, ashtu dhe në atë të jo muslimanëve, u këndon të atyra jetet Allahut dhe ifton të ata për tek Allahu. A i pastron të nga besimet e kota dhe veset e liga gjdo njëri që i beson të Allahut. Profeti sallallahu alaihi wasallam vazhdoi të mësonte atyre el librin e Allahut dhe Sunetin. Provokimet e Qureshëve. Ndërkohë që profeti aleyhisselatuwselam rregullonte punën e Medinës dhe po organizonte jetën aty, duke shpresuar që ai dhe muslimanët të gjenin aty një vend të sigurt ku të punonin për fenë tyre islame pa ndonjë kundërshti apo provokacion, befasohet nga disa kurthe të Qureshëve për t'i larguar muslimanët nga Medina. Koreshët u shkruan i dhujtarve të jithribit, duke i nëzitur të luftonin kunder muslimande, të nëzjerin ata nga Medinja. Ata i kërcenuan se do t'i vristin luftetaret e tyre dhe do t'u omerni në gratë nëse nuk i përzinin ose nuk i vristin muslimanët që ishë në Medine. Dhe në të vërtet i dhujtarët e jethribit filluan t'a zbatonin përosin e koreshve, për atyre u vajti me njëheri dërguar i Allahot a lejë silatu dhe këshiloja ta, derisa ata u tërhojshin dhe u shpërndanë kur tjetër i kurejshve kunder muslimande, Sad ibn Muadhi, radi anhu, kryetari hukre, ta rifisit e us në mek, shkoj në mek për të kryer rritin e umres. A i bëri ta waf në shtëpin e shend qaben, bashkë me Ebu Safon, u me i bën halefin, e ndërko rastis në Ebu Gjehelin, i cili sa një usadin e kërcenoj. Ju po e vizitoni qaben të sigur nga gjdoj keqe, por keni strehuar atat pa aftë, që e kam braktisuri idhujtarin. Për Allahun, si kur mos ishte me e busa fuanin, nuk do të këthesh e shëndosh të këfamilja jote. Ky që një parelemrim për muslimanët që në të mos vini në gjamin e, e shenjë qabe, e ishte gjithashtu një sinjal që i dujtaret do t'i vrisnin muslimanët, po t'i gjenin brënda kufive të trualit të tyre në mek. Kur e shëtë dujtarë, kishin lidhje me jeudin të je edhe jeudin të ështu si që thë në ungjil nga isaj, ishin gjerëprin të lindur nga në dhe merreshin me nxitjen e armësive të vjetra midis fisit Aws dhe fisit Hazrej. Kështu muslimanët i rrethoi rreziku nga brenda dhe nga jashtë. Madje puna shkoi dera tje sa që sahabët nuk flinin kurrë pa qenë të armatosur. Ata e mbrojtën të dërguarin e Allahut alayhis salatu wasalam derisa Allahu i zbriti këtë Allahu të mbron ty o Muhammed për njerëzve për armiqve. Surja 5 ajeti 67. Atëri dërguari Allahu Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: o njerëz, largohuni nga unë e mos më mbroni, sepse Allahu më ka siguruar mbrojtjen. Lishmëria e luftimit. Në ato rrethana të rrezikshme Allahu i madhëruar i zbriti ajet e profetit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat e lejonte të, të luftonte kundër kurëshve, më vonë me ndryshimin e kushteve. Ky lejim u çua edhe më tej, derisa u bë detyrë për të luftuar kundër armiqve, Pra u bët e tyrë për muslimanët që të luftonin kunder kurejshve dhe të tjerve që luftonin kunder islamit. Por përmendim shkurtimisht si u qua mëte i leja për luft para se të tregojmë holsit e njarjeve. Muslimanët u urdëronin që ti konsideronin idhuitaret agresor, sepsa ta e filluan agresionin. Kështu muslimanët kishin të drejtë të luftonin kundër tyre dhe të merrnin pasuritë vetëm atyre që luftonin kundër muslimanëve dhe jo kundër idhujtarëve të tjerë arab. Muslimanët duhej të luftonin të gjithë ata idhujtar arab që formizonin Qureshët e bashkoheshin me ta. Muslimanët ishin të detyruar të luftonin cilin do që icnonte ata, edhe pse nuk kishin nga Qureshët muslimanët do të luftonin edhe e brend, që kishin nënshkruar nëshkruar beslidhjen me të dërguarin Allahut, a.s. a.s. në qofë se trahtonin e këthershin me i dhujtarët. Duhet të prishej me njëherë beslidhja që thyej nga armisht. Muslimanët duhet të luftonin kundër atyre i thtarve të librit, të kryshterve, jodinve të tjerë që e filonën armiqësin kunder muslimanve, derisa ata të paguanin gjizjen me dorën e vetë duke qenë të përullur. Të mos luftoja e njeri që përqafon të islamin, qofti dhujtar, jodi, kryshter e të tjerë. A i që bëj musliman ishte i paprekshëm si në vetën e ti, ashtu edhe në pasurin e ti, ndërsa gjukimi ti i takon në laut. Çetat edhe operacionet ushtarake. Më lart u pasi i dërguari i Allahut Alayhi Salatu Vesselam dhe muslimanët kishin marr masa mbrojtëse qysh në fillim. Ata kishin vendosur roje dhe flinin armëjeshur. Kur erdhi leja prej Allahut për të luftuar, i dërguari i Allahut Alayhi Salatu Vesselam filloi të organizonte njësi ushtarake. Si komandan caktonte njërën prej shokëve të vet, ndonjëherë dilte edhe vet profeti Alayhi Salatu Vesselam. Qëllimi i organizimit të këtyre çetave ishte të zbuloheshin lëvizjet e armikut edhe të siguroheshin në rrethinat e Medinës që muslimanët të mos zieshin në befasi. 2. Të ushtroi presion ndaj kurëshëve duke treguar gatishmëri muslimanëve në vende ku i shikonin varganet e tyre që ata të kuptonin rrezikun që i ka nosej tregtisë së tyre, pasurisë së tyre dhe vetë atyre në qoftë se sulmonin muslimanët. Kurëshët ose duhet të hiqnin dorë nga rruga e keqe ku kishin hyrë dhe t'i linin muslimanët të qetet e lirë për të përhapur islamin, ose të zgjidhnin rrugën e luftës kundër muslimanëve, po kështu kurëshët do të humbisnin së pari rrugën e tregtisë së tyre, sepse ajo kalonte në anën e Medinës dhe së dyti do të merrnin ndëshkimin e së keqes dhe të agresionit të tyre sepse Allahu do t'i ndihmonte robët e vet besimtar. Kjo është thënë disa herë në Kur'an. 3. Lidhja e marrëveshjeve për aleanca ose për mosulmim me fiset e tjera. 4. Shpallja e mesazhit Allahut edhe përhapja e thirrjes për në Islam me fjalë dhe veprë. Çeta e parë që ngriti dërguari Allahu te alayhi salatu wa salam Bahri, çeta e Bregdetit. Komandant të saj caktoi Hamzan, birin e Butalibit. Çeta përbëi prej 30 burrash mërgimtar. Çeta u nis në muajin Ramazan në vitin e parë të Hijrëtit. Ajo vazhdoi marshin derisa arriti në bregun e detit të kuq nga Anaisit. A ti takoj një vargan të kurejshve që po vinte nga Shami. Vargani përbëi prej 300 burrash dhe kryesoi nga Ebu Xheli. Të dyja palët u vun përballë njëra tjetrës dhe gati shpërtheu lufta. Por ndërhyri me xhdi i bën Amru Xheniu dhe palët u larguan. Ajo që çeta e parë në misionin ushtarak në historinë e Islamit. Flamuri i saj ishte i bardh. Ai ishte i pari flamur që u lidh në historinë e Islamit flamurin e asaj çete e mbajti Ebu Methreb Kinaz ibn Husain Ganawiu. Çeta të tjera islame u dërguan her pas here, kështu në muajin Shawal, profeti alayhis salatu wasalam dërgoi Ubeide ibn Harithin me 60 burra muhaxhir deri në Batni Rabig. Atje ata u gjendën ball për ball me Ebu Sufianin dhe 200 burra. U këmbyen disa qitje dhe shigjeta, por nuk u bë luftë. Në muajnë dhulkade, profetja lejë selatu selam dërgoj sad i bën e buve me 20 bura mua deri në kaharar që ndodhe afer rabikut, por nuk zbuloj ndonjë një kur të ngreur nga nëmiqt. Në muajnë se në vitin e dyte i gjretit, i dërgoj një Allahot e lejë selam, do li vetë me një kompani prej 70 bura shmua e shkoj deri në Ebu bua por nuk takoj një ringa armiqt. Aty lidi kontrat bestlidje, garancije dhe ndime reciproke me Mushi ibn Amr damriun, kjo që kompanje parë me të cilën doli veti dërguari Allahot, sallallahu aleyhu e Në muaj në Rabjul e Uel, po në vitin e dyte i gjetit, i dërguari Allahot aleyhu e selatu e doli për sëri me një kompani për 200 veta shmuha dhe shkoj në buat nga ana e Radua, por nuk hasin armik. Po në atë muaj, kurz i bën gjabir fihriu, sulmoj kulotat e medines dhe rëmbeu ca bagëti. Për këtë arsye, doli li dërguari Allahu të lesel atu e selam me 70 muhajgjir, për të parë për të kapur grabitsin. Shkoj deri në Safuan, nga anë e bedrit, por kurzi, i ku dhe shpëtoj. Kjo kompani që e kompani e pare bedrit. Në muajnë Gjemadil Ula ose Gjemadil Uhura, Në vitin e 2 të Hijrëtit profeti Alayhis doli me 150 deri në 200 muhaxhir dhe shkoi deri në Dhul për t'i dalë para një vargani kureshës që po shkonte për në Sham, por vargani kishte disa ditë që ishte larguar. Në Dhul i dërguar Allahu Alayhis salatu bëri një kontrat mosulmimi me fisin Beni Mudlij. Në muajin Rejeb, por në vitin e dy të i gjretit, profeti e Selam dërgoj Abdullah i bën gjash e me 12 bura nga muhajgjiret deri në Nahla, që ndodhet midis mekës dhe taifit, që cilin do një lajmë për varganin e kurejshve, me po muslimanët e sulmuan varganin dhe vran një bur, zunë në robër dy të tjerë dhe grabitën varganin. Profeti e Selam nuk i pëlqe u farë këve prim dhe u zemërua shumë, i liroj dy robrit dhe i pagoj djetën për ati gjakut ati që uvra. Kjo njari e ndodhi ditë në fundit të muaj të regjep, pra nda i dhujtarët bën shumë se gjoja muslimanët kishin shkelur respektimin e muaj të shend, atër Allah i madhëruar zbriti këta jetë. Të pyesin ty për luftën në muaj në shend, thuaj, të luftosh në atë muaj është më kati math, por të pengosh nga rruga Allahut, të mos i besosh ati, të pengosh të vizitojt gjamia e shend qabja, dhe ti do bësh banorët e saj janë mëkat edhe më të madh tek Allahu. E provokimi kundër muslimanëve është faj dhe më i madh se vrasja. Surja 2 ajeti 217. Në muajnë Shaban, në vitin e 2 të hijretit, Allahu i madhëruar e ktheu kiblën nga betul me gdis, nga qabi e ndërruar, që ka i dërguar një Allah u tali e selam e priste me padurim. Pra, Allahu i urdhërujë muslimane që të drejtojshin me ftyr nga qabja, kur të falin namazin, dhe jo nga Beitul Muqaddesi, siç kanë qenë kthyer më parë. Pas i erdi urdhër për Allahu që muslimanët të ktheshin nga Qabja, u zbuluan disa mashtrues hipokritë dhe jeudin, të cilët ishin bërë muslimanë sa për sy e faqe. Ta tillë njerëz që braktisën Islamin dhe kështu u pastruan rradhat e muslimanëve. Kto që në lëvizje ushtarake që bën i dërguar Allahu Allahut alayhi salatu ve selam dhe muslimanët për të ruajtur qetësinë e Medinës dhe të rrethinave të saj, si dhe për ta kuptuar kureshët i dhujtarët pasojën e keqe nëse nuk do t'i ndalonin të këqiat e tyre ku dërë muslimande. Mirë po në vend që t'hishtin dorën nga agresionet e intrigat e tyre, i dhujtarët shtuan më shumë më ndje masinë edhe mburjen, pra ata i gjithë ndëshkimin që meritonin në luftën e bedrit, ndëshkimi cili që te përhidhur për ta. Lufta e madhe e bedrit Kjo që e para luftë, që e bëri qartë dalimin midis kurejshve i dhujtarë dhe muslimanve, shkaku i luftës është Savion. Profeti sallallahu alaihi wasallam po vigjilonte për varganin që kaloi për në Sham, kur ai pati dal në Dhul Ashira. Profeti sallallahu alaihi wasallam dërgoi dy burrë deri në Haura, që ishte në Sham për të sjellë ndonjë lajm për varganin. Dy burrët vrojtuan të fshehur. Sa po pan varganin e kurëshve që të kalonin, u kthyen në Medinë dhe lajmëruan të dërguarin Allahut alayhi salatu wasalam. Profeti sallallahu alaihi wasallam organizoi 313 musliman, thuhet edhe 314 ose 317. Nga ata 82 thuhet edhe 83 ose 86 veta ishin muhaxhir. Gjerrit e një veta ishin prefisit fisit Aws dhe 170 veta prej fisit Hasrej. Mirpo ata nuk kishin pajisur plotësisht mjetet e nevojshme për luftë. kishme vete vetëm 2 kalorës dhe 70 deve. I dërguar Allahu Allahut alayhi salatu wasalam bëri gati një flamur të bardh dhe ia dha Musab ibn Umerit. Për muajirët flamurin e mbante Ali ibn Abu Talibi, kurse për ensaret e mbante Sad ibn Muadhi. Profeti sallallahu alaihi wasallam la zëvendës në Medinë ibn Umu Mektumin. Më pas në vend të tij dërgoi në Medinë Ebu Lubabe ibn Abdul Mundhirin nga Reuhaja Do liderguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nga Medina bashkë me muslimanët për të shkuar në Bedër, që ndodhej 155 km në juglindje të Medinës. Bedri rrethohet nga male të larta në çdo anë. Kishte vetëm 3 rrugë kalimi, njëra në jug, u duhet Tul Kusra, tjetra në veri, u duhet Tud dunja në një rrugë tjetër kalimi në veri lindje nga ku vinin njerëzit e Medinës. Rruga kryesore e varganëve nga Mekka në Sham kalon te brenda këtij vendi të rrethuar në male të quajtur Bedër. Aty kishte banesa, puse dhe hurma ku pushonin udhëtarët dhe qëndronin për disa orë ose edhe për disa ditë. Muslimanët e kishin shumë të lehtë që t'i zinin të rrugë kalime pasi të kishë hyrë vargani në atë vend të rrethuar me male. Kështu armiku do të detyroj të dorëzohi, por ishte do mëzdoshme që armiku të mos e mërë të vesh as pak që muslimanët kishin dalë për t'i blokuar atje, pra vargani u thtarve kurejsh të shkonte në beder pa ditur gjë. Për këtë arsye i dërguar i Allahut të lejë selatu e nuk mori me njëherë rrugën e bedrit, rruga që ndoshe a i të nëzirë të më pas në dritim të bedrit. Vërgani kurejshve, kishte një mi dhe nga rkuara me malë që kushton të ju më pak se 50.000 dinarë. Kryetari ti ishte Ebu Sufjani, me vete kishte 20 bura. Ebu Sufjani ishte shumë i zgjuar dhe ruhej. A i pëste gjdo njeri që vinte ose që shkon të rrugës për levizin e muslimande. Kur ishte jo shumë lark bedrit, Ebu Sufjani mori mori se muslimandët kishin dal nga Medina. Prandaj, e ndryshoj drejtimin e varganit për nga perendimi që të marshon të anës bregut dhe të linte kretësisht rrugën e bedrit. Ndërkoj e Busofjani pagoj një burë që të shkonte sa më parë në mek dhe të lejmëron të i dujtare që muslimanët kishin dal nga Medina e nuk dije se qëfar do të bënin. Lëmëtarri shkoi në Mekë dhe njoftoi Çi Thay Busufiani. Edhujtarët u përgatitën më të shpejt dhe u nisën. Nga paria e tyre mbeti në Mekë vetëm Ebulehebi. Edhujtarët Kuresh morën me vete edhe njerëz nga fiset e tjera të Mekës. Mbetën pa ardhur vetëm Benua dijt. Ushtria e dhujtarëve mbërriti në vendin e quajtur Juhve. Ndërkohë mbërriti edhe letra e Busufianit, i cili lajmëronte se kishte shpothuar me gjithë varganin dhe u kërkonte që të ktheheshin përsëri në Mekë por e Burgjeli nuk e prajnë një gjithë të tjilë nga mburja dhe mëndje mathësie që kishte. Kështu, nga jo ushtri, u këthyja u njësë për në mekë vetë të mfisi Benu me 300 vetë. Ata i urderoj për të këthyër miku dhe kretari tyre Anes Bin Sherik dhe Kafiu. Të tjerët, një mi veta vëshduan mashimin e tyre deri se qëndruan në afër u detu kasuas, jashtë bedrit, një fushë të gjerë prapa maleve që rrethojnë bedrin. Në rrugësi për i dërguarin Allahut te alayhi salatu wa salam, e mori vesh që dhjetarët e Mekës kishin dalë për të luftuar, prandaj u këshilluan me muslimanët. U çua Abu Bekri dhe foli shumë bukur. U çua Omeri dhe foli shumë bukur. Pastaj u çua Migdali. Për Zotin o i dërguari Allahu të thaj, ne nuk themi ashtu si që i thanë benu Izraelit Musajt pa që bita. Shkopra, i, e qofë mbi të. Shko pra ti e Zotin yt dhe luftoni, sepse ne porim këtu. Surja 5 a 24 ne do të luftojmë djath të steje dhe majtë të steje, para të je dhe prapa të je. I dërguar i Allahu të alej e selam, u gëzua dhe i indreqoj fityra nga këto fjalë. Më të rgonë një jo musliman në shmendim keni, ju dretu e i dërguar i Allahu të alej e selam. U qua sa di bën muadhi, kretar jenë sarve dhe tha, më duke se po në dreto është nevoj i dërguar i Allahu të, unë betojnë për Zotin që të ka dërguar ty me të drejt profet, se si na urdhërosh të futemi në det, ne futemi me njëherë të gjithë. Nesër ne jemi gati t'i bëjmë ballar në Mikut Bashk. Ne jemi durimtar në luftë dhe të vendosur e të patundur kundër armikut. Ndoshta Allahu do ta tregojë ty trimërin ton që ti të gëzohesh. Prandaj marsho i marshoj, dërguar bashk me ne drejt të mirave të Allahut. Për Zotin që të ka dërguar ty profet, sikur ti lodhni devet tona dhe deri në Birkul Gimad, ne do të vim pas teje. E dërguar dërguari Allahu te lejse latu e selam u gëzua dhe tha: "Marshoni dhe gëzoni, sa Allahu i madhëruar më ka premtuar fitore mbi njërin prej dy grupeve. Për Zotin, më duket sikur po i shikoj që tani vendin ku do të vriten ata." Pastaj profeti alayhi salatu wa salam me muslimanët u nis për në Bedër dhe arritën natën për një herë me i dhujtarët. Profeti alayhi salatu wa salam me forcat muslimane qëndroi brenda Bedrit afër Udwatud Dunyas, por Hubabi ibn Mundhiri i propozoi që qëndronin tek uji që ishte më afër armikut. Kështu muslimanët do të merrnin ujë për vete dhe një herës, do të shteronin puset ekzistuese, dhe armiku do të ngel pa ujë. Këtë mendim e pëlqeu i dërguari Allahu te lese latu e selam dhe ashtu veproi. Muslimanët ndërtuan një tendë e cila do të ishte selia e profetit alayhis salatu wassalam dhe i caktua në roje disa djemë nga ensaret në nuthejqen e sad i bën muadit. I dërguar i Allahot a.s. mobilizoj u shtrin dhe përcaktoj fushën e betejes. her, her bën të shenjë me dorë dhe thoshte, këtu do të vritet aksh armiku dhe ati do të vritet filani nesër në dashtë Allah. Pastaj profeti a.s. shkoj dhe fali namaz gjatë të këtërungu i prerë një peme dhe muslimanët pushuan atë natë duke pasur besim në fitoren, Allah i madhëruar zbriti shiun, si që thuet në kuran. Dhe kura i Allah, ju ka ploj me një koti gjumi, që ishte siguri nga ana e ti, ju lëshoj shi nga i për të pastruar, lërgoj prej jush në dyrësiren e shejtanit, që të fuqizoj bindje në zemrat tuaja, dhe që t'ju forcoj këmbët tuaja. Surja teta jeti një mbëdhjet. Në mëngjesin e ditës e gjuma, me 17 të muaj të Ramazanit, në vitin e 2 të i gjetit, të dyja ushtrit ishin përball njëra tjetrës. I dërguari Allahu te alayhi salatu wa salam bëri këtë lutje. O Allah, ata janë kurëshët, i dhujtar që kanë ardhur këtu me kuajt e tyre dhe me mburrjen e tyre për të sfiduar ty dhe për të të bërë gënjeshtruar të dërguarin tënd. O Allah, më jep ndihmën që më ke premtuar. O Allah, thyej e mposhti i dhujtarëve sa më shpejt. Profeti Alejselatu e Selam drejtoj reshtat e ushtris muslimane dhe urdëroj që të mos filonin luftën dherësa të vinte urdri prej ti. Kur tu afrojnë juve, tha, i godisni me shqigjeta, përmbani i rezervë, ca nga shqigjeta tuaja dhe mos i kap një shpatat dherësa ta t'ju vërsulen ju. Vërsule Pastaj Profeti Alejselatu e Selam u këtujet e këtenda i ti bashkë me bubekrin radi Allahon hu dhe ju lutë Allahot shumë për fitoren me këto fjalë. O oh Allah! nëse sot ti do të zhdukesh këtë grup muslimanësh, nuk do të adhurohesh kur më. O Allah, në qofë se ti do, nuk adhurohesh pas kësaj dite kur më. A që gjatë e vazhdoj lutjen, sa i ramë ngorja nga supet. E bubekri javuri atë përseri dhe i tha, të mjafton kjo lutje ty o i dërguari Allahut, sepse me të vërtet e je lutur dhe i ke kërkuar shumë. I dhujtarët komendoeshin nga e bugjeli, e a i filloj lutjen e vetë kështu. O Allah, Ata Atana kanë ndar nga Farefisi, na ka sjell një feq që ne nuk e njohim, prandaj mposhti sa më par, O Allah, cili nga ne të jetë më i dashur tek ti dhe më i pëlqyer pran teje, ndihmoje sot. Dueli dhe beteja. Në fushën e betejës dolën tre veta nga kalorësit më të mirë të dhujtarve, Utbeja, Shejbe, dy djemtë Arabies dhe Walid ibn Utbe. Dolën për të bër duel me muslimanët. Nga muslimanët dolen tre diem nga ensaret, mirë po idhujtarët thanë, ne duham të bëjmë duel me bit e gjëgjaj tonë. Aterë dolen Ubejde i bën Harithi, Hamzaj dhe Aliu, filloj dueli, Hamzaj vrau Sheben, Aliu vrau u Elidin, u këmbyën goditjet midis Ubejdes dhe i bën Utbes, të dyra në tokë, Aliu dhe Hamzaj ju vërsullën përseri i bën Utbes dhe Evran, Ubejden e Morën ashtu me këm të këputur pas 4-5 orësh a i vdish në Safra dhe u këthyem për në Medine. E u idhëruan shumë nga përfundimi i duelit dhe të tërbuar sulmuan në reshtat e musliman dhe si një trupi vetëm. Muslimanët që ndroni në pozicionet e tyre duke mbrojtur vetën dhe duke thënë e eh hadë, e eh hadë, një, një, për një qasti dërguar i Allah u të lejë silat u e silam kot pak, pas ta i dhe tha, gëzohu e bubekër, se të erdhin dhima Allahut. Këtu është me leku Gjebraili, e cili ka marë kalin e vetë prej freri dhe po e tërheshi duke ngritur pluhur. Vërtet, Allah e ndimoj muslimanën atëherë me njëmi me lek të reshtuar. Pas të i dërguari Allah, tali e selatu e selam, do li veshur me një këmish hekuri dhe këndoja jetin. Kure ishët i dhujtarë, do të pësojnë disfat dhe do të këthehem brapsht, surja 54 e i 25 mori një dorë guriçka dhe u ahodhi i dhujtarve drejt e fëtyr nga ljarkë, duke thënë, unë dzifshin fëtyrat e i dhujtarve, dhe për që di, se cili për tyre i ra diçka nga të guriçka në sy dhe në hund, për këta Allah u ka thënë, në të vërtet, ti nuk u gjuajte, por Allah u i gjuajti, surjetet 8, ajeti 17. I dërguar i Allahu të lejë selat u e selam Mi urderoj muslimanët të hidhesh në sulm kundër i dhujtarve U tha sulmoni Kështu i nëziti muslimanët për luft atëherë muslimanët sulmuan me tërf rrullin. Prezenca e selam të dërguarit Allahu te alayhi salatu wa në rresht të parë përballë armikut i trimëroi muslimanët. Ata i çan në rresht të armikut dhe u apren kokët shumë i dhujtarve. Ata kishin edhe ndihmën e melekëve, të cilët i godisnin dhujtarët në çdo an. I kaputej koka ose këmba njeriu dhe nuk i dije se kush e godiste. Kështu vazhdoi betejë derisa i dhujtarët u thyen. Disa i dhujtarë u vranë, të tjerë të morën aratin, të tjerë u zunë në robë. Në atë betej kishtë e vajtur edhe djali, në pamin e suraka ka i bën malik, i bën gjushumit, për të fuqizuar e i dhujtarët dhe për të nëzitur ata në luft kundër muslimande. Por, sa shikoj me lekët, djali u këtujem brapsht, iku në dretim të detit kush dhe hyri në det. Vrasja e bugjelit E Bugjeli ishte midis një grupi i dhujtarësh që e mbronin me shpatat e tyre si ndërsa në reshtat e muslimanëve pran Abdurrahman ibn Aufit ishin dy djem nga ensaret që kërkonin diçka. Njëri prej tyre i tha Abdulrahmanit fsheu razi nga shoku i tij, O Xhaxha, ma trego e Bugjelin. Abdulrahman i pyeti pse, çfarë do të bësh me të? Ka marrë vesh ju përgjigj se ai ka shartë dërguarin Allahut për Zotin që ka shpirtin tim në dorë po ta shikojnë nuk do ta lë pa vrar. Edhe djali tjetër i tha Abdurrahmanit të njëjtën gjë. Kur ballafaquan të dy palët, Abdurrahmani e pa Buxhelin duke shëtitur midis rreshtave të idhujtarve do ta tregoj dy djemve, atëherë që të dy ju vërsulën e Buxhelit me shpatë dhe goditën. Njëri e goditi në kërci të këmbës, dhe ati i fluturoj këmba ashtu si që fluturon për thama e ulirit kur shtypet. Tjetri e shtriu për tokë dhe elanë në frimën e fundit. Pastaj të dy djemë shkuan të kiderguar i Allahot dhe i thanë. Shikoj shpëta tona. Profeti Ali Selatu wa u tha, ju të dy e kini vrarëtë. Ishin muadhi dhe muawidhi, bit e afras. Muawidhi ra në të njëtën luft, kurse muadhi jetoj dhe në kohën e khalifit Uthman radiallahu në hum. Profeti Ali Selatu i dha muawidhit pasurin e bugjelit. Pas imbaroj beteja, njerëzit dollin për të kërkuar e bugjelin, Abdullah i bën me sudi e gjeti atë me shpirt në dërdhëmp. I vur i këmbë në qavë dhe i kapi për mjekre që ti priste kokën. Atë po shtërojë Allahu ty, o armiku i Allahu ti tha. E bu i tha, me qëfar më po shtërojë Allahu mua? A për faktin se ke i për mbi një burë që e ke keni vrarë? Se kur të mos kishe vrarë një bari delesh? Pas i tha, ku pa e fiton luftën sot? Abdullah i bën me sudi i tha, Allahu dhe i dërguar i ti, e Bujeli, i tha, i ngjitur një njit të përpjetet vështir, o bari i vogël delesh. Ater Abdullah ja preu kokën dhe solli tek i dërguari i Allahut alayhi salatu ve I dërguari Allahu te alayhi salatu i tha: Allahu Akbar. Allahu është më i madhi. Falënderimi i takon Allahut që e vërtetsoi premtimin e vet, e ndihmoi robin e vet dhe i theu armiqt. Pastaj shtoi: Ky e Buxheli ishte faraoni i kësaj bashkësie. Dita e dalimit të së mirës nga e keqe, furkanit. është dita, kur është zhvillua lufta e bedrit me 17 muajt Ramazanit. Beteja bëjë midis femohuesve dhe besimtarve. Aty njëri u lufton të kunder gjëgjajt të vetë, dajes të vetë, djalit të vetë, vëllajt të vetë. Në atë betejo meri radiallon hu, vrau dajen e vetë. As i bënishamde e bubekri, undesh me djalin e vetë, Abdurrahmanin. Muslimanët Zurdob Abasin, Gjëgjane të dërguarit Allahu të lejë silam, kështu ndër prej lidhja farefisnore mi disë njerëzve, dhe Allah i lartësoj fjallin e besimit, bi fjallin e mohimit dhe daloj të vërtetën nga e shtremta. Prandaj ajo jo ja ditu quajt, dita e dalimit. Në të beteju vran 14 burra nga muslimanët, 6 nga muhajgjiret dhe 8 nga ensarët. Ato varosën në fushën e bedrit, dhe varet e tyre njëhen edhe sot. Nga i dhujtarët u vran 70 veta dhe 70 të tjeru zunë në robë, shumica e tyre eshin nga paria e kurejshve. Nga ata 24 kufoma, u tërhojshën dhe u hodhen një pustë të pistë në bedër. E dërguari Allahot a.s. që ndrojnë në bedër 3 ditë, dhe kur përgati që të kthej që andej, vajti të këpusi, që ndrojnë në cepë të ti dhe i thirit të vrarët i me emrat e tyre dhe të babalarve të tyre. O filani biri filanit, o filani biri filanit, a do t'ju pëlqen dhe ta një, që të ishit bindur Allah dhe të dërguarit të ti, në vërtet e gjetë në dimën që në kish premtuar zotë jyën, po ju, a i gjetë në dimën që u kish premtuar zotë juaj, o meri radi Allah unë hujë i tha, o i dërguarit Allahut, apo ju fletë trupave pa shpirt, ju nuk dhe gjoni më mirë sa ta, ju përgjish profetja lejë selatu e selam, por vetëm sa ta, nuk përgjigjen. Lajmi betejës në Mekë dhe në Medinë. Lajmi thyrjes e dhujtarve arriti në Mekë. Ata i theu dhe i poshtëroi Allahu, me qëllim që të mos bëjë qefi muslimanëve, e dhujtarët e ndaluan vajtimin për të vrarët e tyre. E suedi bën mut talibi, ishin vrarë tre djemë në beder, prandaj a i donë të dvajton të me zë për ta. Natën dhe gjoj zëri në një gruaj që po vajton të dhe mendoj se ishte dhe në leja për të vajtuar të vrarët, pra ndaj dërgoj djalin e vetë për të hetuar I biri shkoj atje dhe mori vesh që gruaja po vajton të për dheve në vetë që i kishë humbur, atëra i nuk përmbajti vetën dhe thuri, po që amë për një dheve të humbur, gjumin pa gjumësia ka mundur. Jo, ajo nuk po që amë për dheve në, që amë për bedrin të pa fatë qemë. Në Medinë njerëzit morën vesh për betejën nga dy lajmtar të dërguar nga profeti Alayhi Salatu Wa Salam, Abdullah ibn Rawhai dhe Zeid ibn Harithe. I pari njoftoi pjesën e sipërme të Medinës, i dyti pjesën e poshtme të saj. Jeudin kishin për hapur fjalë të gënjeshtra në Medinë, por kur shkoi atje lajmi i fitores, u gëzuan tër muslimanët dhe u tund Medinë nga broritja e njerëzve. La ilahe illallah, nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Allahu Akbar, Allahu është më i madhi. Krerët e muslimanëve dolën përpara në rrugën e Bedrit dhe u ruan të dërguarin Allahu te alayhi salatu wasalam për fitoren. I dërguari Allahu te alayhi salatu wasalam në Medinë. I dërguari Allahu te alayhi salatu wasalam u kthye në Medinë me ndihmën e Allahut, me plaçkë kluftë dhe robër. Kur arriti afër Safras, Allahu i zbriti ajetin që tregon urdrin e ndarjes së plaçkës së luftës. Prandaj, ai mori një të pestën e plaçkës së luftës, Pjesën tjetër e ndao në mënyrë të barabartë Mi disluftotarve Më pas urderoj që të vritej nadër i bën Harithi Ali ibn i bën Ebu Talibi Ja preu kokën Kur profeti Ali e Selatu e Selam Arritin e Irki Dhabje Urderoj që të vritej Ukbe i bën Ebu Muaiti Të cilin e vrau Asim i bën Thabit el Ensariu Thuet edhe se ka vrar Ali i bën Ebu Talibi Krere e muslimanve që kishin dalë për të uruar E takuan të dërguarin Allahut Ali e Selatu e Selam në Rauhar. Pastaj e shoqëruan atë deri në Medinë. Shumë njerëz u bën musliman. Madje edhe Abdullah ibn Ubej, kryetari i dy fytyrakëve dhe shokët e tij, u shfaqën sikur u bën musliman. Robërit e luftës. Pasi dërguari Allahu te alayhi salatu wa salam u vendos në Medinë, u këshillua me sahabët për robërit e luftës. E Bubekri radiallahu anhu, shfaqi mendimin që të merren parat, fidje, prej tyre për lirimin e tyre, ndërsa Omeri radiallahu në hudha mendimin që ata të vriten. I dërguar e Allahu të alesi lë atu vendosi që të mos vriteshin në robërit e luftës, por të mereshin para për tyre për t'i liruar, përse cilin shumë e ishte nga një mi deri në tre mi dërhem. Disa nga robërit e luftës dinin të ledzonin edhe të shkruanin prandaj si fidi u caktua që se cilin nga ata të mëson të e ledzim dhjetë djemve muslimanë, Për disa të tjerë, profetja le se latu e urderoj që të liroheshin pa paguar fidje. Zenebja, bje të dërguarit i të Allah o të le se dërgoj një gjerdan për lirimin e burit të saj. Ebu Elasi. hatigja e kishë dhëna saj dhurat martese, kuru martua me e buelasin. Kure pa i dërguar i Allah o të le se latu e selam gjerdanin, i ardhikejsh dhe ju lutë sahabve që Ebu Elasi të liroj pa paguar fidje. Ata e pranuan këtë dhe profeti Alayhi Salatu Wassalam e, e liroi atë, por me kusht që ta linte të lirë Zejnebën që të nga Mekka. E bue Elasi e pranoi këtë kusht dhe Zejnebja i në Medinë. Vdekja e Rukijes dhe martesa e bijes tjetër të profetit. Rukia bija e profetit Alayhi Salatu Wassalam, që e sëmur, kur ai u nis për në Bedër, ajo ishte martuar me Uthman ibn Affanin, radiallahu anhu. Prandaj profeti Ali e selam e urdhëroi Uthmanin që qëndronte në Medinë kujdese për rukjen e Sumur dhe i tha se do të kishte shpërblim si ata që merrnin pjesë në luftën e Bedrit. Profeti Ali selam la dhe Usam i bën Zeidin për këtë punë, por u kia vdiq para se të kthehej dërguari i Allahut Ali selatu e selam në Medinë. Usam i bën Zeidi ka thënë: "Në erdhi lajmi për fitoren e muslimanëve në Bedër, kur po mbuloni me dhe rukjen, Biene të dërguarit Allah të alesilatu e selam Pasi u këthy i dërguarit Allah të alesilatu e selam në Medine Dhe u qëtsua i dha Uthmanit për grua vajzën tjetër Umu Kullthumin Prandaj Uthmani është quajtur i zoti i dy dritave U më këllësum jetoj me Uthmanin dheri sa vdish në muajnë e Shabanit në vitin e nënte i djetit dhe u varos në varezat e Medines, Elbekia. Idhuitare dhe alatet e tyre u idhëruan shumë nga ndima dhe fitorje që Allahu i dha muslimande në bedër, prandaj filluan të kurdisnin plane për të goditur muslimanët edhe për të akmar në të tyre. Mirë po Allahu i azjesoj kurthet e tyre dhe me e vetë i fuqizoj muslimanët. Njavë pas këtimi të muslimanëve nga lufta e bedrit, ose në muajnë e Muharrem të vitit 3 të hijqretit, umblodhën njerëzit e fisit e beni Selim për të luftuar kunder Medines. Kur e morën vesh muslimanët këtë, u futën në shtëpin e njerëzve të fisit e beni Selim, u morën plashke gjë dhe u këthy në Medines shëndo shëmir. Më pas komplotuan, umer i bën uhebë Gjumehijun. Dhe... Safuan i bënu për të vrarë profetin e lejë se latu Për këtë umeri shkoj në Medine, për rukap u kap nga muslimanët. Profetin e lejë se latu i të regoj se dinte për komplontit e ti, Do umeri u bën musliman.